Faleminderit për pranimin tuaj dhe jemi këtu së bashku me kryetaren e grupit, pasi sot Komisioni i Ligjeve ka votuar fjalë për fjalë, fjalë për fjalë, draftin e dakordsuar me opozitën jashtë parlamentare në 5 qershor. E kemi votuar me shumicë, jo me konsensus, sepse opozita parlamentare refuzon të pranoj mos depolitizimin e komisioneve të votimit dhe të numërimit, çka siç e dini edhe ju, është lëshimi i madh i bërë nga Partia Socialiste, jo me hirin e objektivave të vetë, por me pahirin e një nevoje për ta përfshirë opozitën jashtë parlamentare në proces. Ndërkohë që dje, Komisioni i Ligjeve i ka hapur rrugë pjesëmarrjes së qytetarëve, jo vetëm në zgjedhjen e partive, si deri më sot, po edhe në dhënien e pëlqimit për deputetin apo deputeten, e njëkohësisht pa rrezikuar një arritje madhore të Partisë Socialiste në radh parë, por edhe të forcave tjera politike në këto vite, për fajësimin e grave dhe të vajzave në kuvend. Kjo nisëm kushtetuese ka pasur konsensus plot me opozitën parlamentare në votimin e djeshëm. Dhe faktikisht jemi në mes si shumicë qeverisë dhe si Parti Socialiste të dy palëve me të cilat kemi konsensus të plot për atë që këto palë më vete duan dhe s'kemi konsensus për atë që këto palë më vete nuk duan. Ndërkohë, reagimi i opozitës jashtë parlamentare dhe i opozitës prezidenciale ndaj kësaj nisme kushtetuese të kuvendit Shqipërisë është i papranueshëm, qoftë në aspektin etik, qoftë në aspektin politik dhe qoftë në aspektin kombëtar. Pse? Sepse unë e di, ju e dini, i gjithë popullit shqiptar e di që as opozita jashtë parlamentare, as opozita prezidenciale nuk e vlerësojnë dhe as e respektojnë kuvendin e Shqipërisë, parlamentin e vendit. Por kjo nuk e ndryshon faktin që parlamenti i vendit, kuvendi i Shqipërisë, është sovran. Dhe në aspektin etik, nuk është e denjë që kuvendi i Shqipërisë të sulmohet, të anatemohet, të përbuzet, qoftë nga një institucion si institucioni i Presidentit të Republikës,
dhe këtë e them në radhë parë, sepse etika institucionale është baza e shkruar në çdo paragraf të parë të kapitullit të parë të çdo edukate shteti, dhe qoftë nga vetë opozita është parlamentare, e cila zgjodhi ta braktisë kuvendin me vullnetin e vetë të lirë, zgjodhi ta zhvlefësoj kuvendin me vendimin e vetë sovran, mund të zgjedhë edhe ta përbuz kuvendin, por për te i kësaj, asgjë tjetër nuk mund të bëj dhe asgjë nuk e shlyen nga përgjegjësia që ka lidhur me ata cilët sot janë deputet të opozitës në parlament. Nuk i kam sjell unë, nuk i ka sjell Tauland Balla, nuk i ka sjell Partia Socialiste, i ka sjell opozita jashtë parlamentare, me firmën dhe vullën e drejtuesve të saj. Janë zgjedhje e tyre. Dhe ne s'na mbetet vetëm se ta respektojmë çdo deputet të kuvendit në radhët e opozitës. Ndërkohë, ne do ta diskutojmë natyrisht me opozitën parlamentare detajimin e nismës kushtetuese dhe integrimin e saj në kodin zgjedhor, pa cënuar asnjë pikë dhe asnjë presje të çka në kodin zgjedhor do të integrohet si frut i marrëveshjes me opozitën jashtë parlamentare. Parlamenti është sovran dhe mbi parlamentin nuk është askush dhe nuk mund dalë askush. Kjo është paraqitja ime me theksin që sot Partia Socialiste, shumica qeverisëse, ka konfirmuar dhe njëherë seriozitetin e plot në zbatimin e marrëveshjes së nënshkruar në 5 qershor, për cilën edhe njëherë përfitoj nga rasti të falenderoj miqt dhe partnerët tan dhe personalisht ambasadorin e Shtetit Bashkuara, ambasadorin e Bashkimit Evropian dhe ambasadorin e Britanisë Madhe që u angazhuan drejt për drejti në lehtësimin e procesit dhe në krijimin e kushteve për të zhvilluar atë dialog të vështirë. Jam i bindur që pyetjet tuaja do të më ndihmojnë të cekim çdo aspekt të kësaj teme dhe të këtij procesi të ndërlikuar, por shumë pozitiv për Shqipërinë, këtë e them pa pikë dyshime. Po. Muhamet Veliu, Top Channel. I nderuar zotë kryeministre, kisha dy pyetje. Pyetje e parë, ditën e djeshme në një prononcim për gazetën Panorama, Johan van de Poel, nënkryetari i CDU-CSU, shpreh se ndryshimet kushtetuese, nëse do të miratohen nga parlamenti, do të ishin shkelje serioze e marrëveshjes së 5 qershorit. Ndërkohë, pak minuta më parë, edhe ministri i punëve të jashtme të Gjermanisë ka përsëritur të njëjtin qëndrim. A ju shqetësojnë këto qëndrime? Edhe pyetja e dytë, kryeministër, përsa i përket ndryshimeve kushtetuese, është më së qartë që ju sot ndodheni i rrethuar nga një mur i fortë kundërshtie që vjen nga presidenca dhe Partia Demokratike për këto ndryshime. A do të ishte udhës të zhvillonit një tryezë katër palëshe mes jush, presidentit, kryetarit PD-s dhe opozitës parlamentare për ta tejkaluar këtë që po duket si një krizë e re politike në Shqipëri? Faleminderit. Spari, nuk jam në dieni të
është një deklarimi të ministrit, do ta shoh, por pyetja nuk ndryshon dhe përgjigja ime është që Gjermania është një pikë referimi e mbar botës, po natyrisht edhe e jona. Për gjithçka jo mishëron si një shtet shëmbullor për funksionimin e demokracisë dhe të rendit ligjor, po edhe si një lokomotive pazëvendësueshme që tërheq jo thjesht me fuqinë e saj si shtet, por me shëmbullin e saj Europën. Deklarimi djeshëm i Zotit Vatefull ishte zhgënjus në planin etik. Inzituar në planin institucional dhe i zbalancuar në planin politik. Zoti Vatefull është pa diskutim një mik shumë i mirë i Lulzim Bashës dhe një mik i mirë edhe imi personalisht. Unë kam një komunikim të vazhdueshëm me të dhe e çmoj shumë, sinqerisht, për kushtimin e tij për të ndihmuar në lehtësimin e marrëdhënieve politike në Shqipëri. Çmoj shumë edhe faktin që ai është një europian i vendosur dhe një mbështetës i palëkundur i vizionit të Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor. Respekti dhe mirënjohja ime për çdo orë, dhe nuk jam pak orë në gjithë këtë periudhë, më shumë se sa një vjeçare që ai ka shpenzuar për Shqipërinë, nuk ndryshojnë asnjë fije, pavarësisht deklarimit djeshëm. Tani ai e çmon shumë marrëveshjen e 5 qershorit, por deklarimi i djeshëm nënçmon Parlamentin e Shqipërisë, duke trajtuar si të ishte një noter pa drejt fjale i një marrëveshje, e cila me patjetër duhet zbatuar pa diskutim. Dhe këtu jemi 100% dakord, dhe jo vetëm me fjalë, por edhe me votën e sotme, jemi dakord. Por ajo marrëveshje nuk mund të jetë kusht për të ndaluar parlamentin të shkojë përtej saj, duke demokratizuar më tej zgjedhjet. Ky është nxitimi në planin institucional. Në planin etik, deklarimi i miku ton, Johan Vatefull, ishte zhgënjus, sepse nuk mund të flitet me dëgjuar, po duhet flitet me fakte të verifikuar, dhe natyrisht ai nuk e ka sajuar, por e ka dëgjuar që nisma kushtetuese ndalon koalicionet. Kjo është thjesht e pa vërtet. Koalicionet as nuk do të ndalohen dhe as nuk mund ndalohen. Ato thjesht duhet edhe të jenë si në çdo vend të Europës, ku partit kanë lirinë vetë drejtën të grupohen dhe të paraqiten me kandidatët e tyre, si që bënë CDU-ja e Zotit Vatefull me partinë si motër të CSU. Si mundet të ndalohet diçka e tillë? Asë nuk na ka shkuar në përmend. Në planin politik, deklarimi është shumë i zhbalancuar, sepse thjesht mban krahun e opozitës jashtë parlamentare dhe nuk e ndihmon mirë kuptimin parimor mes gjitha palëve mbi këtë temë me rëndësi të veçantë. Tani, unë duhet të merrem me thelbin për të sqaruar me të gjithë, qofshin shqiptarët që e mirëpresin hapjen e listave dhe mundësin për dhënë një pëlqim për deputetin, qofshin edhe miqtë e partnerët, dhe më vjen keq për faktin se në deklarimin e djeshëm vjet ose flitet deri për vënien pikpyetje të perspektivës
europiane të Shqipërisë. Ndërkohë që qoftë Bundestagu, qoftë Këshilli Europian, nuk i kanë vënë kusht Shqipërisë të bëjë lumtur Lulzim Bashën. Nuk i kanë vënë kusht Shqipërisë as të bëjë ndonjë marrëveshje jashtë parlamentit me partitë që e braktisën atë, dhe as të marrë pëlqimin e Lulzim Bashës apo të partive jashtë parlamentit për nismat që parlamentin ndërmerë në cilësinë e ushtrusit të vullnetit sovran të popullit shqiptar. Bundestagu më parë dhe Këshilli Evropian më pas i kanë kërkuar Shqipërisë, citoj, miratimin e një reforme elektorale bazuar në rekomandimet e OSBE-Odirit dhe pik. Kjo është kërkesa për Shqipërinë. Dhe Shqipëria nuk mund të gjykohet dhe nuk duhet të gjykohet mbi bazën e anësive politike apo mbi bazën e fjalëve. Por duhet gjykohet dhe jam i bindur që kështu do të gjykohet kur mjegulla të jetë shpërndar mbi bazën e fakteve. Unë nuk jam penduar, as nuk pendohem, që ne e pritëm në pafundësi opozitën jashtë parlamentare, në tryez, gjë që e shtyu shumë procesin për realizimin e kësaj reforme, dhe që më në fund bëm dhe një marrëveshje me të, duke i dhënë gjithçka kërkoj, edhe për te dëshirës sonë, ne nuk donim që përsëri Shqipëria të mos depolitizonte administratën zgjedhore. E kam thënë publikisht në mënyrë të vazhdueshme. Qëllimi ynë ishte depolitizimi me një hershëm, plotësisht i mundur dhe absolutisht i dobishëm për procesin. Por, falet e ndimës së Zotit Vladerful, marrëveshja u krye dhe ne kuptohet në dakordësi edhe me miqtë dhe me partnerët, e shpërfillëm, e theksoj, e shpërfillëm rekomandimin bazë të OSBE-Odirit, që është depolitizimi administratës zgjedhore. Unë nuk pendohem, dhe nuk do pendohem për këtë, por faktet janë të rëndësishme. Dhe nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme që të gjykojmë mbi produktin dhe të gjykohemi për produktin, jo për fjalët apo mbi nivelin e pakënaqësive të një aktori politik apo të një aktori tjetër politik. Kjo është jashtë kornizës së rekomandimeve dhe të kushteve të Bashkimit Evropian, dhe kjo është pjesë e procesit demokratik të brendshëm ku aktorët kanë karakteristikat edhe pëlqyeshmëritë dhe papëlqyeshmëritë të tyre, normale, si në çdo vend botës, diku më shumë, diku më pak, ne ndoshta pak më shumë nga njëherë, por ky është procesi. Kështu që unë besoj që është koha që të gjithë të shikojnë faktet, të lënë më njanë aktorët, të lënë më njanë pëlqimet, paragjykimet, gjykimet e bazuara mbi fjalë apo mbi dezinformacion, dhe të shikojnë faktet. Çfarë po bën Shqipëria? Mos vallë kuvendi i Shqipërisë po ndërmerr ndonjë nismë për t'i dhënë pushtet të pa kufizuar ndo kujt, siç ka ndodhur
edhe sfundmi në ndonjë vend jashtë Europës? Jo. Çfarë po bën Shqipëria? Po ju thot qytetarëve që ju tani e tutje nuk do të votoni vetëm për partinë, po do të votoni edhe për deputetin apo deputetin që ju pëlqen. Dhe kjo përbën një arsye që perspektiva europiane e Shqipërisë të rësohet? Nuk besoj. Çfarë po bën Shqipëria? Po i jep popullit vet mundësinë që të ketë më shumë zë në vendimmarrje për ata që do të marrin prej ti mandatin që të marrin vendime për 4 vjet, dhe kjo e cënon perspektivën strategjike të Shqipërisë? Nuk besoj. Çfarë po bën Shqipëria? Po heq koalicionet? Jo. Në asnjë mënyrë jo. Po krijon një kuadër ku koalicionet do të funksionojnë si çdo vend të Europës. Dhe jo si një rap pas dushkut. Ju kujtohet dushku? Ju kujtohet historia e devijimit votës? Ti voton për njërin, voton e merr tjetri. Si mund të kemi ne një sistem ku vetëm në Tiranë kemi 3000 kandidatë, më thellërisht. Ku është kjo parë? Edhe ku ata që marrin vota për një parti, ja qojmë votën në partisë tjetër, e tjere, tjere. Ka që po bërë Shqipëria? Dhe nëse ka në këtë nisëm diçka që nuk përputhet me standardet, jam absolutisht i gatshëm të digjoj ku nuk përputhet me standardet. Por nuk është standard. Pëlqimi ose mos pëlqimi i Lulzim Bashës dhe i Partisë Demokratike apo i partive të tjera që braktisën parlamentin, lidur me qa bën parlamentin. Ky nuk hyn në standartet ndërkombëtare, si emocion, se si argument jo. Kërcënimi që o si themi ne, o këtu do bëhet nami, nga ana e partive jashtë parlamentare, nuk funksionon. Nuk ka funksionuar dhe nuk do funksionoj. Kërcënimi se po nuk u bë kështu, ne do bëjmë ashtu, dhe pastaj bota do thotë këta janë për në Europë, jo vetëm që nuk funksionon në pikpamje të politikës brendshme, por është në planin kombëtar, se e theksova më parë, një akt i dënueshëm. Dhe sigurisht dënimin e jep populli me votë. Ky është mendimi im në tërësi. Unë jam shumë respektus ndaj të gjithë miqve dhe partnerve tanë. Për mua çdo kush në botën e sotme me kaq shumë halle, probleme, situata kritike, që gjen kohë dhe angazhohet për të ndihmuar, është meriton vetëm mirënjohje. Po natyrisht, një gjë është e qartë në të gjithë vijën e sjelljes time që nga dita e parë në këtë detyrë, që bijem dakord ose s'bijem dakord. Jo për të gjitha mund të bijem dakord, përgjithsisht për të gjitha jemi dakord, po nga njëherë ka dhe momente që jemi dakord, duhet të diskutojmë, duhet të konfrontojmë mos dakordësit, sepse jemi miq, jemi partner. Faleminderit. Sotir Rama, Elia Zotka, Televizion Eklan. Ju përsërisni vazhdimisht që do t'i përmbani pik për pik marrëveshjes së 5 qershorit. Lulzim Basha sot ka thënë që e hodhët me vedien kosh. Dhe logjikisht duket se Lulzim Basha ka drejt, Zotir Rama, sa kohë që sot në Komisionin e Ligjeve, kryetari Komisionit Ligjeve, deklaroi se
do t'i përmbashin kushtetutës aktuale për të bërë ndryshimet në kodin zgjedhor, ndërkohë që ka miratuar dje këshilli legjislacionit dhe ndryshimet e reja kushtetuese, që detyrimisht do të çojnë ndryshimet të tjera në kodin zgjedhor. Do më thënë, ju me Partinë Demokratike rat dakord për X ndryshime në kodin zgjedhor, por pas kësaj do ndryhyni... Po, patjetër. Do ndryhyni për të bërë të tjera ndryshime. Patjetër. Si mund t'i përmbani pik për pik sepse, marveshjes? Absolutisht. Sepse, çdo pik e kërkuar nga Partia Demokratike, do të respektohet dhe është sot miratuar nga ana jonë, shpresoj që ta gjejmë konsensusin dhe me palën tjetër, dhe në fund, pjesë e kodit zgjedhor. Partia Demokratike nuk ka ekskluzivitet mbi parlamentin, cilin dhe e ka braktisur përveç tjerësh, që të thot asgjë tjetër përveç asaj që më pëlqen mua. Kjo se ekziston. Kjo është absurditet ta kërkosh. Dhe përsa i përket çfarë ka thënë, nuk e kam djegur. Sinqerisht, gjatë gjithë ditës sot deri tani kam qenë shumë i zënë me punë të tjera. E ka thënë në takimin me presidentin. E them pa, nuk e kam ardhur direkt këtu tek ju dhe nuk kam djegur gjë, por e përsëris. Nëse Lulzim Basha mendon që marrveshja është hedhur në kosh, dhe nëse ai vërtet nuk e do më marrveshjen, ka një mënyrë shumë të thjeshtë për të provuar që marrveshja ekziston. Ta heqim. Ta heqim. Të depolitizojmë administratën zgjedhore, të bëjmë edhe 2-3 ndryshimet tjera që ne i donim, ata si donim, dhe unë mendoj që do t'i bëni mirë vëndit, do t'i bëni mirë zjedhjeve. Natyrisht që e them këtë për të kuptuar të gjithë që në fakt e kundër t'ashe vërtet, marveshja është aty dhe ne do ta mbështesim deri në fund. Dhe do bëjmë çmosin që ajo të votohet me konsensus dhe nga opozita parlamentare, e cila për fat keq ka huqet e shtëpisë ku është rritur. Se ata janë rritur në atë shtëpi politike, në PD. Kuptohet edhe me ata që vinë nga kioskat rreth shtëpis. Dhe është një huq i keq. Të gjitha kështu siç them unë. Po jo, sepse nuk je vetëm, janë dhe tjerë. Nuk jemi as dy palë, jemi tre palë. Po kjo Partia Socialiste ka ndonjë drejt kjo? Apo kjo Partia Socialiste është këtu vetëm për t'i dhënë pëlqimin absolut ekskluziv vetëm një palë? Ku është parë kjo? Ne jemi të vetëdijshëm që duhet lëshojmë më shumë se tjerët, jo se kemi për detyrë. Dhe më lejoni t'ju kujtoj që në Europën ku ne duam të integrohemi, reformat elektorale bëhen me shumica të thjeshta. E dini këtë? E dini ju që Italia reformë elektorale e bën me shumicë të thjeshtë dhe ka bërë nuk e disa reforma deri tani? E dini ju që Greqia ndryshoi sistemin elektoral? Ne nuk kemi ndryshuar sistemin, sepse ne nuk kemi kaluar nga sistemi proporcional rajonal në majoritar apo në kombëtar. Majoritarin e propagandonte Lulzim Basha, kombëtarin e donin kolegët që kemi në parlament. Sistemi është po ai, sistem rajonal proporcional. Greqia ndroi sistemin. Hoqi mekanizmin që garanton
partinë e parë të ketë shumicën për të pasur stabilitet qeverisës, gjë që e vun shumë kohë më parë në Greqi, si rezultat i pikërisht këtyre zhurmave dhe paqëndrueshmërive që krijoheshin nga kaosi i shumë partive. E bëri. Doni shumë bujt tjerë. Pra, nga vipamja po themi politike, sigurisht që do isha i lumtur, sikur të gjithë të binim dakord për gjitha, edhe ne, edhe opozita jashtë parlamentit dhe opozita në parlament, po kjo nuk është e mundur. Kjo nuk është e mundur. Dhe në politik ka një rregull. Kush gabon, paguan. Ikër ka parlamenti. Po të ishim parlament, do kishin jo vetëm fjalën, po do kishin dhe votën. Se kanë, e kanë disa tjerë votën, të cilët në parlament nuk i kam sjell unë. Nuk i ka sjell as në një makineri autokratike. I ka sjell me firmën e vetë, Lulzim Basha, dhe drejtuesit e tjerë. Kështu që çfarë flasim këtu? Do rri Shqipëria peng në momentin kur ka një oportunitet për të bërë një hapje më të madhe të sistemit dhe për t'i dhënë njerëzve mundësinë që të votojnë deputetin, se nuk do grupi partive që kanë ikur nga parlamenti, për kjo nuk bën vaki. Askund, më besoni, askund nuk bën vaki. Unë i mirë kuptoj të gjithë, por sigurisht që të gjithë duhet mirë kuptojnë edhe mua dhe ne. Zoti Rama, dhe një pyetje tjetër. Ju thoni me shumë qetësi që nëse Lulzim Basha nuk e do këtë marrëveshje, le ta heqim. Por kjo marrëveshje, siç e tha dhe ju, është një nga kushtet kyçe për konferencën qeveritare. Jo. Ndër qeveritare dhe jo, ka kujtuar edhe zoti Soreka vetëm pak minuta më parë, jo, nga Vlora, kur jo, ka thënë që pak të marrëveshje nuk ka një konferencë ndër qeveritare. Përveç se e tha zonë kryetarit se do u. Jo. Po krijohet një përplasje, një front përplasje mes jush qeverisë, majorancës tuaj dhe planetit. Jo. Jo deri aty, po me Bashkimin Evropian. Jo, pa ish, pa ajo është bota për ne. Atëherë, spari, unë nuk dua që ne ta rrëzojmë atë marrëveshje, edhe pse ajo marrëveshje mua nuk më pëlqen. Por ky është i proces ku unë i pari që flas për të tjerët dhe Partia Socialiste që ndërvepron me tjerët duhet japim shembullin ton dhe po japim shembullin ton. Të marrin shembull nga ne. Ne nuk na pëlqen marrëveshja. Shumë e thjesht, ne donim depolitizimin e administratës zgjedhore. Dhe më vjen keq që Lulzim Basha thot që e bëm me zor. Nuk e bëm me zor. Tani ka lojë tjetra. Nuk ka askund të shkruar që Shqipëria ka kusht të bëjë marrëveshje me Lulzim Bashën për të bërë konferencën ndërqeveritare. Nuk është shkruar asnjëkundi. As që Shqipëria ka kusht të bëjë marrëveshje me partitë jashtë parlamentit për të bërë konferencë e parë qeveritare. Nuk është e shkruar. Shqipëria është shtet. Shqipëria është shtet. Sovran. Që me vullnet plot dhe në funksion të ëndrës madhe dhe të mbështetjes më të madhe në Ballkan nga populli i vet, troket për të hyrë në Bashkimin Evropian. Nuk është as Edi Rama, as Lulzim Basha, as X-i, as Y-i që e kanë vendosur këtë, apo që mund ta zhvendosin këtë. Është shtet. Dhe shteti shqiptar ka detyrimin t'i provojë Bashkimit Evropian se është në gjendje
të përmbush të gjitha ato standarde dhe kritere që i duen për të qenë antar i familjes europiane. Dhe konkretisht, këtu më erdhi edhe kjo e më dha Taulanti këtë të ambasadori, reforma zgjedhore është një kusht kyç, pa tjetër. Reforma zgjedhore është një kusht kyç, pa cilin Shqipëria nuk mund të filloj konferencë, pa tjetër. Ne po flasim për reformën zgjedhore, marrëveshja është një nga instrumentet për të realizuar reformën zgjedhore. Ndërkohë që gjykimi bëhet mbi produktin, nuk bëhet mbi faktin se kush u mërzit dhe kush u gëzua nga reforma. Kjo nuk është pjesë e standardeve europiane, që duhet të jetë i gëzuar luli, apo që duhet që disa parti që kanë praktikuar parlamentin të japin konsensusin e tyre, ose për ndryshe parlamenti duhet paralizohet edhe duhet thotë ku është ajo marrëveshja që keni bërë ju jashtë këtyre mureve që ne të gjithë ta votojmë dhe ata duhet të rrokasim. Kush do të duhet të rrokasim? Muslim Murizi, Rudina Hajdari, apo të gjitha ata tjerët që janë aty si dhe rezultati vendimit që kanë marë për të mos braktisur parlamentin dhe që të gjithë bashku votojnë ose do të votojnë për një liq që lidhet drejt për drejt dhe me interesin politik të tyre. Ku është interesi i tyre politik? Është shumë e thjeshtë që të duar të rokasin një marveshje e cila thot votat tuaj do numrohen nga njerëzit e Edi Ramës dhe Lulzim Bashës dhe të Monika Kryemadhit, larg qoftë. Ku? Ku është interesi tyre? Si do të votojnë ata? Me gëzim këtë. Është e thjeshtë. Dhe ndërkohë, nëse ata do të kishin ngërkuar qishra në hell, sigurisht që do ishim duke bërë një diskutim tjetër. Qa kanë ngërkuar? Kanë ngërkuar diçka për cilën u duhet dhënë një kredit. E kanë popularizuar, kanë arritur ta popularizojnë listat e hapura. Unë nuk jam tifoz i listat e hapura, jo për ato arsye që thuen, që kryetarët, se në fund fare prap kryetarët janë ata që do firmosin listën e deputetve. Dhe nuk ekziston as një vend botës kryetar partije që të firmosin një listë deputetësh që nuk e aprovon vetë. Por ama, dhënia e mundësis njerëzve për ta zgjedhur edhe deputetin apo deputetin që duan, kush mund ta thotë që është anti-europiane, anti-demokratike, apo është e pa drejtë. Tani, unë nuk jam a gjithë zgjuar sa kolegët në presidencë jashtë parlamentit apo brenda parlamentit, po nuk jam aq budalla sa të mos kuptoj që atë që shqiptarët e duan sot në 80% të tyre, Partia Socialiste nuk mund t'u refuzoj. Si mund dalim ne refuzusit e asaj që duan 80% shqiptarëve dhe pastaj të marrim ne koston për diçka që se kemi problem, frikë jo e jo, për kundrazi. Tani, më thoni ju mua ku hynë këtu perspektiva europiane përveç se për mirë. E gjitha lidhet vetëm me gjë. Ideja, apo frika, apo sekëldia, apo kujdesi, i gjitha tyre që duan Shqipërinë, se mos shmëndet prap, grupimi partive që janë jashtë, dhe fillon nga e para, bën atë që bëri, duke i penguar dhe miqtë e Shqipërisë të bëjnë atë që duan të bëjnë. Kjo është e gjitha. Tjerat janë gjitha
muhabet. Po për këtë, jam unë dhe është kjo shumicë përgjegjëse dhe ne jemi këtu për të udhëhequr. Deri kur të na mbaroj mandat, ne nuk jemi këtu për të shkuar nga mbrapa askujt. Aq më tepër për të marrë urdhra, ultimatume dhe për të pranuar diktatin e një grupimi partish që janë në anën e kundërt historisë. Unë kam parë dhe jam i vetëdijshëm edhe për sa na takon ne, që pas 7 vjetësh një qeverisje sigurisht që ballafaqohet më shumë me tmeta, me boshllëqje se sa pas një viti. Po këtë që shoh këtu, që populli tjetë më i mërzitur me opozitën se sa me qeverin, unë nuk e kam parë në asnjë vend. Edhe njerëzit e mërzitur me ne janë më të mërzitur me opozitën. Kjo është gjëja që do të pyesin veten miqtan në opozitë dhe këto çështjet e zhbalancimit të situatës me kërcënime apo me gjoksin imaginar të mitë sokolit t'ja lënë të shkuarës. Këto i përkasin të shkuarës. Esir Ankonomi nga ABC News. Zoti Kryeministër, ju erdhët nga opozita në pushtet në vitin 2013 me një koalicion parazgjedhor. Madje aq parimor sa që morë një parti që ishte në pushtet dhe mbajtet në pushtet për garantuar numrat. Pse kur ju duhet vini në pushtet, koalicionet nuk deformoj votën e popullit, por kur Lulzim Basha mund të vinë në pushtet, koalicionet janë të pamoralshme. Ju falenderoj. Shikoj. Spari njërë, koalicionet nuk ndalohen dhe nuk mund të ndalohen dhe nuk do të ndalohen. Shumë e thjeshtë. Së dyti, në kohën cilës ju referoheni, ne kishim një sistem, që ne kemi akoma, deri kur të ndryshoi formula, dhe me atë sistem kemi jetuar, luftuar, fituar, humbur, punuar e tjerë. Kështu që pyetja është pa sens në këtë kuptim. Ndërkohë që çdo gjë është e përmirësueshme. Apo jo, çdo gjë është e përmirësueshme. Edhe qeveria dhe qeverisja janë të përmirësueshme, prandaj i bën zgjedhjet. E jo më përmirësimi i procesit zgjedhor. Kështu që ne po bëjmë një përmirësim procesit zgjedhor. Tani, pse atëherë kështu, pse sot kështu, mund ta diskutojmë, po thelbi nuk është ky. Dhe nëse Lulzim Basha mendon që në pushtet vjet me formula dhe me rrugë që nuk kalojnë nga vota e qytetarëve, nëse mendon akoma, e ka menduar deri dje, atëherë thjesht dhe vetëm përgatitet për humbjen tjetër. Unë nuk mendoj që në Shqipëri, në kontekstin tonë dhe në shoqërinë tonë, gjërat ndahen me formula. Gjërat ndahen atje, tek mejdani. Tek mejdani, kush ka më shumë vota, fiton, si kudo në botë. Nuk është ky problemi dhe mbi të gjitha, edhe njërë tjetër, nëse Partia Demokratike është e pandashme nga ajo që dhe i dje Lulzim Basha, quante SHPK-ja e Monikës, nuk do t'i ndaloj kush që t'jen bashkë me Monikën, me Nardokën, me Fatë me Diun, me gjithë me radhë, absolutisht. Asë kush nuk t'i ndaloj. Shqiptarët do kenë mundësin të shofin, jo vetëm kush është grupi, por edhe t'i japin votën ati që i pëlqen. Kjo është e thjeshtë. Kështu që besoj që është e kotë të bijem larg e larg. Kjo është diçka e mirë për Shqipërinë, kjo është diçka që shqiptarët e duan. Dhe ne jemi këtu për të bërë më të mirën që të rezonojmë me shqiptarët.
Klesiana Omeri, Report Televizion. Zoti Kryeministër, kam dy pyetje. E para lidhet me... I more radhën Ambrozis. Është ndaluar. Është ndaluar. Ambrozia ka ekskluzivitet që ka fituar nga pendesa ime për një herë në kohën e shkuar, kur nuk jam sjell institucionalisht. Kështu që... Gjithatë, s'ka problem. Je, po. Marveshja e 5 qershorit ka qenë dakordsuar edhe nga opozita parlamentare, ndërkohë ditën e sotme kanë votuar kundër. Si e shpjegoni ju, zoti kryeministër, ndërkohë që edhe kryetari i grupit demokrat Myslim Urrizi ka kërkuar nga majoranca që të mbajë një qëndrim se nga cila anë do jetë, nga ana e opozitës që është jashtë në kuvend apo opozitës parlamentare, që me sa duket ka ndryshuar mendim sa i përket marrëveshjes së 5 qershorit. Edhe pyetja e dytë lidhet me opozita parlamentare ka ndryshuar mendim për sa i përket marrëveshjes së 5 qershorit? Është firmosur nga kjo opozitë, ndërkohë ditën e sotme kanë votuar kundër. Nga cila opozitë? Opozita parlamentare. Nga Rudina Ajdari, e cila ka qenë përfaqësuese në tryezën e Këshillit Politik, zoti kryeminist. Tani e kuptova pyetjen, do të thosh diçka? Edhe një pyetje tjetër. A druheni se do cënohen marrëdhëniet me Gjermaninë dhe Bashkimin Evropian për shkak të qëndrimeve tuaja? Kujtojmë edhe disa akuzat të opozitës së bashkuar se po mbani qëndrime prolindore. Faleminderit. Prolindore. Kush është në lindje që kërkon listat e hapura? Keni në një informacion? Unë nuk di. Por për te kësaj, spari, opozita parlamentare asnjëherë nuk e ka thënë që e pranon marrëveshjen. Vetë Rudina Ajdari, sa po ka dalë, ka thënë që nuk do ta votoj, nëse ju kujtohet. Kështu që unë nuk jam i surprizuar nga ajo që ka ndodhur sot. Nuk më surprizon as Myslim Urrizi që thotë nda e menjen okne jo ane, se unë nuk kam dalë për të bërë me njëri nëse me tjetëri. Partia Socialiste është më e madhja dhe udhëheq. Nuk zgjedh se me këtë do shkoj që të gjej një streh. Por ajo që vlen shumë nga pyetja juaj është që jo, nuk funksionon kështu. Nuk funksionon o kne jo ane. Ne jemi në qëndër dhe jemi qëndra e gravitetit politikës shqiptare. Qëndra e gravitetit nuk shkon o kne o ane. Po mundohet që të pajtoj sa më shumë të tjerët rreth një qëllimi apo rreth një objektivi. Dhe prandaj është rëndësishme që edhe Partia Demokratike dhe grupimi jashtëparlamentar të pranojë realitetin. Është një realitet që është sa i imponuar nga vullneti i popullit. Janë pakicë drejtë që e mori. Nuk janë shumicë, janë pakicë. Dhe sa më shumë silen si shumicë, aq më pak shanse kanë të bëhen shumicë, sepse pakica duhet mbrohet me të gjithë dinjitetin e vetë, por jo të imponohet shumicës me dogma e me dokra. Dhe po aq edhe një realitet i krijuar për tyre, se ikën nga parlamenti, mos e harroni, kanë bërë diçka për cilën, po të ishte puna për perspektivën europiane, nuk e kanë shokun në Europë. Për të gjetur shok në Europë, duhet shkojnë në vitin 1922. Është rasti i parë dhe i fundit, kur një opozit braktisi parlamentin, dhe mbasi braktisi parlamentin u shkri fare. Ne do të bëjmë më të mirën për vendin. Dhe natyrisht që
marveshjes së 5 qeshorit ne i qëndrojmë sepse mendojmë që është një kontribut për vendin, patjetër. Që asi demokrat, nga demokratët e atyre jashtë, të mos ndjehet i përjashtuar, por njëkohësisht asnjë demokrat nga demokratët e këtyre brenda të mos ndjehet i poshtruar. Kjo është ajo që na ka rënë për pjesë dhe këtë do bëjmë. Ambrosia Meta nga Sulit Televizion. Zoti kryeminist, në vitin 2012, ju shprehësit që askush të mos prez dhe të mos mendoj që Partia Socialiste do ndërhyjë në kushtetut me nxitimin që ndërhyri 4 vite më parë, duke ju referuar 2008-s, së pari nuk mund të ndryshojmë kushtetutën copa copa, edhe në gusht edhe në shtator, si kur po arnojmë mëngën e një gjaketa. Pse ka ndryshuar qëndrim Edi Rama dhe nuk po e mban këtë zotim që ka bërë publikisht duke bërë ndryshime në kushtetut në muajin korrik, brenda 20 ditësh pa gjithë përfshirje, sepse janë ndryshimet kushtetutës, dhe pse nuk keni pranuar që në fillim që çështja e listave të hapura të diskutohej në tryezën e Këshillit Politik. Sa herë që zoti Gjiknuri është pyetur për listat e hapura, ka thënë se interesi Partisë Socialiste është vetëm çështja e heqjes së koalicioneve. Dhe pyetja e dytë, ju thatë pak më parë se marrëveshja e 5 qeshorit nuk është një kusht i detyrueshëm për të përmbushur, por në fakt, reforma zgjedhore është dhe pas arritjes konsensusit të 5 qeshorit, kjo marrëveshje është njohur nga të gjithë ndërkombëtarët, kujtoj këtu mesazhet e zotit Pompeut, komisionerit Varheli dhe gjithë ambasadorëve në vendin tonë, si karta që Shqipërisë jep mundësinë të ulet në konferencën ndërqeveritare. Janë pa besi këto ndërhyrje në këtë moment dhe do të mbani përgjegjësi ju nëse rruga drejt BE-s frenohet nga kjo shkelje marrëveshjes. Faleminderit. Nuk e di nëse ma kujton dot çfarë është diskutuar në 2012 dhe nuk e kam parasysh temën që diskutohej për ndryshimet kushtetuese. Nuk e kam parasysh çfarë teme ka qenë eksaktësisht në atë kohë, por spari Churchill thot shumë, ka lënë shumë amanete për ata që merren me politikë, dhe një nga amanetet është budalla, është ai që nuk ndryshon mendim. E them këtë lidhur me listat e hapura. Unë s'kam qenë asnjëherë pro listave të hapura, për arsyet që i kam shpjeguar, nuk besoj që kanë një efekt çudi bërës, nga i pamja e asaj që është pritshmëria e njerëzve, por, nga anë tjetër, unë nuk jam këtu për të mos ndryshuar mendim, kur njerëzit i dëgjoj me shumë vëmendje. Ne kemi një mekanizëm të pandashëm për shumë vitesh, anketimit për muajshëm të opinionit publik, për çështje të ndryshme, për tema të ndryshme, dhe e kam parë se si është rritur interesi për listat e hapura. Për sa i përket aspektit të konsensusit, parlamenti ka edhe është dhe bartësi i tij. Kur vjen puna tek ndërhyrjet e tilla, parlamenti është dhe bartësi i tij. Dhe nga pamja procedurale është shumë e qartë se si bëhet, se si ndërmerret dhe si realizohet një nizëm kushtetues. Tani është e vërtet, nuk kam si e mohoj, është e vërtet që ne jemi vonuar. Po pse jemi vonuar? Sepse kemi pritur 2-3 vjet fare që Partia Demokratike dhe, ose më sakt, që kur ikën nga parlamenti, sa ka u bën, të vinë dryes. Kemi pasur mundësi ta bëjmë këtë, nëse ju kujtohet, unë kam thënë të ta bëjmë në nëndorë, dhe fatmirësisht, pasi ne e thamë dhe nisëm procesin, ata erdhën. Kishim ndorë ta bënim, nuk e bëmë, sepse donim, në një mënyrë ose një tjetër, që ata të ishin përfshirë. Ata nuk janë parlament, po
ata janë një realitet politik. Dhe pikërisht pse unë nuk shoh nga lindja, nuk i mohoj realitetet politike dhe nuk i quaj nul, siç do të bëjnë lindje në këto kushte. Dhe përsa i përket çështjes marrëveshjes dhe përsëris, ne marrëveshjen respektojmë pikë për pikë. Dhe e thashë më parë, unë nuk besoj se perspektiva europiane e Shqipërisë do të errësohet pse po hapim listat. Apo pse për shkak të hapjes listave ndryshon edhe formula e koalicionit. Nuk hiqet koalicioni. Por çuditërisht, në thonjza, edhe në Shqipëri koalicioni formohet si në çdo vend të Evropës, ku njerëzit dinë se për kë votojnë dhe dinë se kush i përfaqëson. Nuk ka koalicion në Europë me 3000 kandidat në një qytet. Në Tiranë 3000 kandidat. Nuk ka. Pra është i përmirësim i ndjeshëm dhe i rëndësishëm i procesit. Nuk besoj. Natyrisht që ka mjegull në të moment. Nuk e vënë dyshim që ka mjegull. Natyrisht që ka tendencë pa tjetër për të mos lejuar që gjërat të shkojnë në drejtim të papëlqyeshëm dhe e thash më parë, si rezultat ndonjë kërcimi tjetër jashtë gardhit të arsyes të opozitës jashtë parlamentare, po këto nuk janë arsye për të na penguar ne që të përmirësojmë si procesin zgjedhor dhe të përmirësojmë Shqipërinë, nuk janë arsye. Kështu që unë mendoj që gjërat do të shkojnë në vendin e vet. Gjërat do të shkojnë në vendin e vet. Me partnerët unë gjithmonë funksionoj në të njëjtën mënyrë. Se cili me drejtën për të pasur opinionin e vetë dhe për të dakordsuar në proces në rastet kur si jemi dakord. Dhe në këtu, në këtë pikë, ajo që unë jam i bindur, do të ndihmoj që mjegulla të shpërndahet, është që thelbi është i padiskutueshëm. Nuk mund të qohet njëri dhe të thotë që Shqipëria, Parlamenti i Shqipërisë, shumica në Shqipëri, Edi Rama, po bëjnë diçka antidemokratike. Nuk e thot dot. Të hapje listave? Si. Dhe ndërkohë, askush nuk mund thot që marrëveshja e bërë jashtë parlamentit ishte në vetë vete reforma. Jo, reforma është ajo që del nga parlamenti. Dhe ne do përballemi me produktin, jo me llafet. Natyrisht, po edhe unë tisha. Nëse do më thoshin diku në Berlin apo në Bruxelles, ore shiko, në Shqipëri po bëjnë një ligj, po ndryshojnë kushtetutën dhe ndalojnë koalicionet, do thosha, ej, që është kjo? Edhe unë. Tani, duhet sqaruar, dhe sqarimi do të vijë akoma më mirë, kur gjërat jenë të shkruara, jenë të miratuara, dhe do thonë, çfarë do? Ku është pabarazia këtu? Ku është këtu shkelja e perspektivës edhe e rrugës europiane? Më the diçka të rëndësishme. E vërtet është që nuk ka pas, i shkap kjo temë aty, dhe nuk ka pas dakordësi. S'ka pas dakordësi për të temë. Që dhe thotë, nuk është arsye për të mos e trajtuar nëse ka dakordësi në parlament. Shumë e thjeshtë. Marcela Karapanço, A2 CNN. Zoti Kryeministër, ju thoni se parlamenti është sovranin, ndërkohë që presidenti Ilir Meta llogarit 82 deputet si të ligjshëm. Ata janë legjitim, thot ai. Ndërkohë që ndryshimet në kodin penal janë kaluar dhe kanë marrë bekimin e presidentit që duhen më shumë se 84 vota. Sot në takimin me Lulzim Bashën, presidenti ka kërkuar që të mos bëhen aventura me kushtetutën. Ju do të qoni deri në fund këtë që presidenti e quan aventur ndryshimet kushtetuese pavarësisht mos pëlqimit nga ndërkombëtarët? Faleminderit. E besoni që realisht nuk i kam ndjekur të gjitha këto që kanë ndodhur sot, realisht, sepse erdha më një herë këtu,
Dhe me gjitha të ato të 82-ve dëgjova. Po mirë, qofse janë vetëm 82, po marveshin si të votojnë. Të zë votim do të marvesh? Që prezidenti e ka përshëndetur dhe që pëlqen ai shumë. Si e votojmë këtë? Kush e përgjigje për këtë? Apo është si qershit e Nastradinit? Ka qershit mira dhe ka qershit pangrëndshme si pas oreksit. Apo prezidenti është ndryshe në këtë pikë nga Besoni, nga Lulzim Basha. E një shumë mirë aritmetikën. Dhe përsa i përket legitimitetit parlamentit, është një histori e re dhe e vjetër kjo, po faktikisht prezidenti në mënyrë të vazhdueshme komunikon me parlamentin, kthen ligje, miraton ligje, kemi pas edhe në momente ngërçit, në momente ngërçit madh kemi pas bashkëpunim. Kështu që unë nuk mendoj që parlamenti është porta e qershive të Nastradinit, ashtu si kundër nuk mendoj që presidenti është Nastradini, për hir të vërtetë. Kështu që mendoj që në këtë pikë është e qartë që presidenti është në opozitë. Presidenca është një seli e opozitës dhe kemi tre opozita në fakt, jo dy, kemi opozitën parlamentare, jashtë parlamentare dhe presidenciale, por në opozitën presidenciale marrëdhënien e kemi institucionale. Nismën do ta vlerësoj kuvendi, dhe kuvendi ka detyrimin të dëgjojë të gjithë, edhe presidentin, patjetër. Po ama të gjithë pastaj edhe presidenti do dëgjojnë çfarë do vendosë kuvendi. Nuk shmangen dot. Dhe për më tepër, në dijenin time, presidenti nuk ka as kushtetueshmërisht të drejtën të japi opinion zyrtar për ndryshimin e kushtetutës nga kuvendi. E thot kushtetuta. Që do të thot, do t'i nështrohet dhe presidenti si të gjithë të tjerët vendimit sovran të parlament. Shumë e thjeshtë. Fiorella Beleshi, Radio Televizion Jora. Ndjes. Zoti kryeministër, zoti Balla të ditën e parlament bërë një propozim pakizës parlamentare ku deklaroi që ne do ju japim konsensusin për ndryshimet kushtetuese, ju na jepni konsensusin për marrëveshjen e 5 qershorit. Dje Partia Socialiste dha konsensus në Këshillin e Legjislacionit, ndërkohë sot opozita nuk e dha. Partia Socialiste është vendosur të miratojë ndryshimet kushtetuese pavarësisht si shkon votimi për marrëveshjen e 5 qershorit. Faleminderit. E para ndryshimet kushtetuese nuk janë më një çështje që lidhet thjesht me opozitën, e kam thënë herën tjetër kur takohen, që me opozitën parlamentare, janë një çështje të cilës i kemi dalë për Zot. E dyta, me durim, durimi është mall i rrallë në vendin tonë, dhe sidomos në politikën tonë, por mund t'ja u them nga eksperienca ime i duruar, i fituar, me durim. Ne kemi kohë, jo shumë, do vazhdojmë të flasim me opozitën parlamentare për të marrë votën e tyre për marrëveshje. Por nuk do të dalim nga procesi pa e miratuar fjalë për fjalë në kod atë për cilën i marr vesh me 5 qershor. Do bëjmë gjithçka për të bindur fillimisht opozitën si e tërë, pastaj grupet e tyre etj. Unë e mirë kuptoj shumë mirë muslimurizmin, por jo përsëris prap. Edhe unë po të isha në vendin e tij, do thosha atë njëjtën gjë. Aq më tepër që historia e tij flet vetë. është një viktimë e vjedhjes votave nga partia e tij. Dhe me drejt mendon që
si do mi numrojnë mua votat, komisionerët e partive të mëdha. Me gjitha të ne, duam që procesi të ecë shpejt dhe të kemi mundësi të merremi pastaj me gjithë elementet e transparencës numërimit, për cilat jemi duke menduar se çfarë vlere të shtuar mund të sjellim nga i pamja e mrokullave digjitale e transmetimit, nuk e di, po që e mirë kuptoj plotësisht frustrimin e tyre, por marrveshja është marrveshje dhe e përsëris le të marrin shembull nga ne. Jemi më të mëdhenjt dhe kemi lëshuar më shumë se sa të gjithë tjerët. Po tani ka një kufi kjo gjë, sepse ne jemi partia që udhëheqim, nuk jemi as shtes kati, edhe as godin paleje dhe aq më pak pastaj një godin me leje e cila ka hyrë në konflikt pronësie edhe me kuvendin. Zoti kryeministër Ergjys Gjenshe nga News 24. Në 14 janar u formua dhe Këshilli Politik ku përfshij majoranca dhe dy opozitat, parlamentare dhe jashtëparlamentare, i cili u ngrit për miratimin mundësisht konsensual të reformës zgjedhore. Dhe në Këshill Politik u vendos që, si ku ndërkeni thënë dhe ju më pas, që faza e dytë do të ketë një fazë të dytë, ku do të ketë për të diskutohet për ndryshim të sistemit, ndryshime kushtetuese, për ligjin për referendumit, ligjit për partive. Pse dolet nga ky format? S'kemi dalë nga asnjë format. Ju e dini shumë mirë se si është zhvilluar procesi. Ka filluar fillimisht si një pamundësi për të votuar. Sepse vërtet mund thuash atje jashtë që shkoni votoni, po kur s'ke votat si bëhet? Duke llogaritur edhe ndonjë deputet ambulant që gdhiet me LSI-n, ha drek me PS-n, shkon në darkë të PD-ja dhe gjatë natës është i lirë për mëngjesin e ardhshëm. Nuk kanë qenë votat. Derisa Partia Socialiste e ka vlerësuar procesin dhe është futur në proces, nuk kanë qenë votat. Shumë e thjesht. Ju e dini shumë mirë. Të tjerat janë llafe. Ekso Lasheu, Fax News. Zoti Rama, a do të ketë nevojë për një marrëveshje të re me opozitën jashtë parlamentare pasi ndryshimet kushtetuese kërkojnë edhe reflektim në kod? Faleminderit. Nëse unë do të isha Ryzim Basha, natyrisht nuk jam dhe nuk është i detyruar të më dëgjoj, nëse unë do të isha Ryzim Basha, do të isha në vimësi interesuar për dialog, për tryez, për marveshje, për rimarveshje, për rrimarveshje në proces. Dhe mund të them këtë, sepse unë kam qënë aty ku është Lëzim Bashë. Dhe kur isha në kryet opozitës, ju e dini se kjo është faktë, i njohur publik, i kam shkruar më shumë se një herë kryeministrit të asaj kohe që dua të takohemi. Është gjithmonë kryeministri problemi, jo kryetari opozitës, kur është fjala për të ulur për të takuar. Teorikisht thuhet se kryeministri mund humb më shumë kur takohet dhe kryetari i opozitës mund të fitoj më shumë kur takohet. Unë se kam problem. Lulia ka problem. Ndoshta duke menduar që kështu shpërndan zërat që ne ndërkohë komunikojmë, po nuk shpërndan kështu zërat. Nuk funksionon kështu. Të takohemi, pa tjetër, në çdo herë, për çdo gjë, nuk jemi detyruar të bijem dakord për gjitha, por duhet të flasim, duhet të ulemi, duhet të diskutojmë. Si u bëgan këto gjëra me frëngjia, akoma me frëngji, rri njërit e frëngjia atje dhe nxjerr tytën atje dhe lë dezhur në këllan atje që zuri gjumi, që
kur ndodhi ajo e teatrit. Nuk bëhet me dejurne në frëngji kjo punë. Nuk bëhet as me ultimatume, as me kërcënime, as me do bëhet nami, as do hym në konflikt me planetin. Ne nuk jemi një vënd që mund t'i bëjmë kashillok njeriu, e jo më planetit, po si jemi as një klub ku janë tavolinat në distancë sociale edhe kur s'ka Covid. Renaldo Saljani nga Euronews Albania. Zoti Kryeministër, ju thoni se 80% e shqiptarëve duan listat e hapura, por listat do të hapen vetëm në 2/3 e tyre dhe 1/3 do të qëndrojë sërish e mbyllur, pra 1/3 e kandidatëve për deputet do të vendosen sërish nga kryetarët e partive. Nëse bëjmë një llogaritje të thjeshtë me rezultatet e vitit 2017, na rezulton që 104 deputet futen nga lista e mbyllur, pra nga 1/3 nga pjesa e parë e listës, ndërsa vetëm 36 deputet do të zgjidhen nga populli. Dhe nga këta janë 32 deputet nga Partia Socialiste dhe 4 nga Partia Demokratike. A është kjo ajo që kërkon vërtet populli që të zgjidhë vetëm 36 deputet dhe 104 të tjerë të zgjidhë kryetari, dhe a është kjo ajo që doni ju të jepni vërtet popullit me listat e hapura me këtë propozim? Shumë faleminderit për këtë pyetje shumë e rëndësishme. Spari njëherë, ne kemi vendosur një tavan për te cilit nuk mund shkohet. Pra, listat nuk mund t'jen të mbyllura në më shumë se 1/3. Dakord? Por, kjo nuk do të thot që listat nuk mund t'jen të hapura edhe 100%. Ama ka një gjë që është po aty, duke garantuar barazinë gjinore, përfaqësimin gjinore. Dhe jemi realist, në Shqipërinë e sotme nuk jemi ende në Finlandën apo në Danimarkën apo qoftë në Gjermaninë e sotme. Dhe nëse ky është mendimi im që është si çdo mendim tjetër i evolushëm. Ne po e diskutojmë këtë gjë dhe sigurisht në kodin zgjedhor pastaj do të formulohet. Edhe kodi zgjedhor është një marrëveshje më e vogël se si kushtetuta. Kështu që fleksibiliteti aty është i madh, edhe sot edhe nesër, që partit mund të vazhdojnë të hapin. Mund të çojnë edhe 100%. Kushtetuta do të thot jo më pak se 2/3, apo jo. Por mund të shkojë edhe 100%. Ama sot si që jemi, në radhë parë faleminderit që nga llogaria del që kjo nuk është diçka që mbyll Partinë Socialiste. Nga llogaria juaj del që Partia Socialiste e jep njerëzve të drejtën që të zgjedhin një masë kritike deputetësh të vetët. E dyta, nëse juve llogarisni që Partia Socialiste do të fitoj prapë dhe Partia Demokratike do marrë aq apo më pak, unë jam dakord me ju, kështu do të ndodhi, por kodi bëhet duke llogarit Partia Socialiste, Partia Demokratike. Kodi bëhet duke llogarit kush fiton, kush merr më pak e kush merr më pak, në kuptimin që gjithë janë të barabartë në start. Ne nuk e dim kush fiton, mund të fitojë dhe Muslim Murrizi për ligjin. Pastaj, do të start. Dhe këtu ne do diskutojmë, jemi në diskutim, do shikojmë si mundet ne të garantojmë përfaqësimin gjinor duke i hapur më shumë listat se sa ajo që parashikohet. Ne jemi të hapur për këtë, por dhe plus keni parasysh një gjë, është një ndryshim i rëndësishëm nga i pamja e procesit. Do të thonë njerëzit do duhet të shkojnë dhe do kenë jo vetëm një vot për partinë, por do kenë një vot për një deputet apo deputete. Pra është një proces që ka më shumë komplikim. Nuk është thjesht merr aty shef Partia Socialiste edhe i vë kryqin, por ke edhe një listë ku ti do shohësh plus
ju e dini shumë mirë, ne bëjmë fushat dhe rrim gjitha partit 45 dit me numrin, duke përsërit numri, voton numrin, voton numrin, voton, të këtu tani i bie që do hynë shumë numra në loj. Edhe tani gjithë do thonë numri, numri, dhe më do jetë një histori jo e letë. Nuk është e letë në administrim. Po gjitha këto janë tema që nuk është janë ditës sotme, kur të kthjellohen mirë dhe kur të diskutohen nga të gjitha anët, ama ka dhe një gjë tjetër që në marrëveshje kemi një kusht. Ato nuk e marrëveshje nuk e prekim dot. Për barazin lidhur me kuotat gjinore. 1 në 3. Apo 1 në 3, 1 në 3, 1 në 3. Dhe nëse ti vë 1 në 3, 1 në 3 në një listë 100% të hapur, është e qartë që do të humbasim në përfaqësimin e grave. Tani, ky është realiteti. Kështu që duhet të kemi në këtë fazë një balancë këtu, po mendojmë si, dhe ndërkohë kodi është aty. Kodi mund ndryshohet prapë. Më vonë, bazë zgjedhjeve. Me Elbruzin Bashën, nëse nuk do të ndryshoj mendim, apo nëse do jetë aty akoma, apo nëse do jetë kryeministër, kush do jetë tjetër, kush do jetë këtu që do flasin emër të Partisë Socialiste, mund të vazhdojnë diskutimin. Pra është e hapur gjë. Po jeni ashtu është e vërtet. Ardit Hoxha nga Gazeta Panorama. Zoti kryeministër, për të bërë ndryshimet në kodin zgjedhor, majoranca ul në tryezën e këshillit politik për të marrë edhe dakordsinë e opozitës jashtë kuvendit. Por ndërkohë për ndryshimet në kushtetut, pse ju nuk e keni kërkuar këtë dakordsi nga opozita jashtë kuvendit? Sepse ndryshimet e kushtetut bëhen kuvend. Shumë e thjeshtë. Se di se si mund ta shpjegoj më shumë këtë, dhe ajo që juve ju pengon dhe unë e mirë kuptoj është që juve tani juve llogarisni që në kuvend nuk janë ata që duhet sipas jush. Por ata janë. Dhe ata i ka sjell faktikisht opozita që është jashtë. Kështu që marrveshja me opozitën jashtë parlamentare nuk ishte detyrim. Fare. S'kishtë në asit e tyrim të bërë. Zero. Jo vetëm që s'është shkruar as gjikundi në asë një dokument, se s'ka si të shkruat, po s'ishtë asë detyrim fare. E bëm, jo për zëmërgjërsi, por për vetdije. Është një realitet politik që nuk mund të mohohet, se nuk jemi në lindje, jemi në përëndim. Ndërkohë, për çfarë u bë marrëveshje? U bë për t'i dhënë gjithçka për të pasur garancitë plota në proces. Po që i hapim listat, të presim që të bjerë dakord, Lulzim Basha, është presë është godon, sepse nuk ndodhë kur. Kur. Kështu që i takon kuvendit ta bëj, kuvendit ta bëj. Thjesht. Dhe gjithë duhet ta pranojnë këtë se ky është fakt. Nuk mundet dot të ndryshohet si fakt. Natyrisht, procesi do tregoj, votat do tregojnë. Deri tani s'kemi arsye të mendojmë që opozita jashtë opozita parlamentare mund të arrëzoj, por procesesh, vota janë. Ne do ta çojmë përpara. Kjo është e gjitha, do të qenë përpara të bindur që është e mira e vendit, të bindur që është demokratizuese, të bindur që është shumë më gjithëpërfshirëse në të gjitha aspektet, dhe të bindur që po bëjmë më të mirën tonë. Nuk ka diçka të përsosur. Patjetër që në ëndrrën time më të bukur, unë do doja që të ishim të gjithë bashkë, siç jemi këtu, me të gjitha opozitat. Madje jo këtu të ishim në selinë e opozitës presidenciale të gjithë bashkë edhe të diskutonim gjitha gjërat, binim dakord dhe dilnim të gjithë në fotografi, në distancë sociale, duke thënë jemi të gjithë dakord. Po kjo është një ëndër shumë e bukur për të qenë vërtet. Atëherë secili këtu do të bëj sakrificat e veta. Partia Socialiste, mos e harroni asnjë moment, është ajo që ka lëshuar më shumë. Se na takon të lëshojmë më shumë. Po jo
të lëshojmë pa duar procesin politik duke ja besuar drejtimin atyre që kanë ikur nga parlamenti. Ata s'mund ta drejtojnë procesin. Ata thjesht mund të pretendojnë të marrin pjesë në proces, morën pjesë në proces, morën pjesën e tyre, tani të përgatiten, ta provojnë në zgjedhje që ata janë ata cilët duhet na drejtojnë. Nëse marrin votën e popullit, pastaj të tjerët do të ndryshojnë pozicionet. Besoj që ishte shteruese, ju falenderoj, ju falenderoj shumë. Zotë kryeministër, mentor Kasa, Gazeta Si. Një pyetje kisha për... Gazeta Si. Gazeta Si, online. Si. Po, Kysh. Si. Edhe... Gazeta Kysh. Jo, Si e ka. Jo, e kam fjallin ishtë se më dukë si... Nëjtë, s'ka në si, nuk e kështë gjurë një kush... Pyetja ime lidhet me... Ju thoni që do bëj gjithë shka... Jeni online, apo jeni kështë online. Në hartë? Online. Ju thoni që do bëjmë gjithë shka për të kaluar marveshën e 5 qershorit. A përfshihet të gjithë shka edhe diskutimi me opozitën parlamentare i depolitizimit administratës, pavarësisht se bje në jo, një pikë? Jo. Falem kjo nuk përfshihet, por, faktin që kjo nuk përfshihet, Lulëzim Basha nuk duhet ta marri si arsye për të bërë sikur marveshja s'ekziston. Shumë rëndësishme. Sepse në qofë se Lulëzim Basha bënë sikur marveshja nuk ekziston, dhe turret njësoj, si deri tani, emocionalisht, për të mbushur dynjan me dokra, dhe nga ana tjetër për të mbushur Shqipërinë me llafe të ulta ndaj parlamentit, ndaj shumicës, çdo gjë mund ndodh. Sepse ne atë marrëveshje e bëm që të kënaqim ata. Por nëse ata thonë kjo s'ekziston dhe këta janë të tillë të atill, atëre çdo gjë mund ndodh. Kështu që është mirë të jemi serioz deri në fund dhe është mirë që ti nxjerrin mësimet nga historia e afërt. Historia e afërt duhet ta ketë nxjerrë mësimin. Që unë dhe Partia Socialiste nuk merremi peng nga askush në globin që rrotullohet. Dhe nuk shantazhohemi dhe nuk kërcënohemi dhe nuk i nështrohemi asnjë ultimatumi nga kushdo që thot o kshu si themun ose do vi fundi i botës. Kjo është pak po e sigurt. Është pak po është e sigurt. E dim shumë mirë vendin ton, e dim shumë mirë detyrën ton, përpiqemi ta bëjmë sa më mirë, jo gjithmonë e bëjmë aq mirë sa do donim. I respektojmë absolutisht të gjithë, jo gjithmonë dim ta tregojmë, unë ndoshta më pak bile dhe se tjerët, di ta tregoj që i respektoj gjithë, edhe ata që janë jashtë parlamentit, ata që janë brenda parlamentit, dhe ata që janë në Tiranë, dhe ata që janë në Durrës, dhe ata që janë në Shqipëri, dhe ata që janë jashtë shtetit, por për budalla dhe për peng, harroni, kjo nuk ndodhë. E them këtë me shumë dashamirësi për Lulëzim Bashën dhe për ata që po të më këshin dëgjuar mua nuk ikni nga parlamenti edhe sot të ishin në tjera kushta. Shumë faleminderit.